katër ekipet shqiptare zbresin këtë të enjta në fush për ndeshjen e turit të dytë në konferencën ligë. Teuta, Partizani, Vllaznia dhe Laçi po kalojnë një formë shumë të mirë dhe besojnë te kualifikimi. Katër ekipet pjesëmarrëse në Conference League, Teuta, Vllaznia, Partizani dhe Laçi, zbresin në fush të enjtën në raundin e dytë, me shpresë të madhe për të siguruar një biletë për më tej. Të gjithë ekipet kanë shfaqur një formë shumë të mirë, mbase përjashtoi vetëm Teutën, por përballë Dursakët kishin një rival shumë të fortë si Sheriff Tiraspol. Të enjtën bregdetarët presin Niko Dobana, një rival të lehtë në letër si kampionët e Andorra, Interes Kladës. Partizani udhëton në transfertën më të vështira, të kundër Basel. 3-1 Ilirdare duhet të bëjë pas shërbimit e Emiliano Musës, se cili nuk ka arritur të rikuperohet në kohë, por të njëjtën mund të gjejë një stadium të boshatisur, pasi tifozët e Basel kanë dalë kundër vendimit të qeverisë, që saktëson se në stadiume do të lejohen vetëm tifozët e vaksinuar. Ky vendim mund të sjellë një bojkot nga ana e tifozëve në shenjë proteste. Lajme të mira vijnë dhe për Vllaznin përpara sfidës kundër AE Limassol. UEFA ka ndryshuar sërish orarin e zhvillimit të këtij takimi, duke spostuar në orën 19 dhe duke shmangur në këtë mënyrë temperaturat e nxehta, pasi kjo sfidë ishte projektuar fillimisht të luhej në orën 16.